Po lutna më Allah, ma që djerin tem që shokun. Unë në këmbë veta e gojnë mi apru, me hongër më Allah me dur të veta. E zara ju kujtoj ke, e ma bëj kështu me gisht, kishe veni këtu. Unë jam që 3 muj qëtu, për gazepi, djali as po fol, as kur gjo, si kur përpara që shokon, nuk është. Djali më ka fole, ka hec vete, ka lue, ka bue, tana. Është i mo qëtu në kulit. Po mërzit në ballë se vetë po do të me i shy, kë s'po lyp me hongër, s'po lyp me pi. Veç vetë, këtë vetë, me për i që që ka pak me lu, se kështu s'po din as me pi, as me hongër vetë me dur të veta. Që i thojnë, uli për zdik ty, se vidijes s'ka po sen ju, me fol ju. E ka e pru në me pru këne për spitalit me u këthy, është ato të samafura në brisje, që ato, e zara ju kujtoj ke, e ma bëj kështu me gisht, kishe veni këtu. Të në pja shu shu ta shet, e, a din, mos këshyr. Ky apet më ngri i ke me këshyru në qatë vend. Tani ti kur e pasi, bria i kjerë që i groj ke tha, pse tha, pe asi tha, djoli tha me njerë, tha pishkon, tha menja që ka pot. E tha, pse tha, që shpe din. Tha, po, tha, mos me pru, tha djoli këni, tha, se gjina, tha, pi kujtu, tha, veni. Tha, ku e ka përplasa, në Allah e din që i ka bo.